Vjet, jemi brenda pavarësisë. Ha, kusha, apo... Urime pavarësia, oj Sofi. O, urime pavarësia, 7 vjetori pavarësisë, se qaq vjet kena qashtu po sillmi. Le t'i urojmë bashkë nga zemra. Është e vërtetë që po sillemi me oj Sofi, po ça me bo? Jo, s'kisha për se 7 vjet, ai ma mirë t'i bën më, se i vogël s'kish kish. Ai po të kallzoj. Ku e ki problemin? A? A e ki problemin te këto Te qafa bre diçka që aty, ku e ki problemin? A mos ki probleme? Po. A mos ki probleme edhe në kurriz? Valla në kurriz dhe që të të rrethje, kalla kolone të na. Mirë. Ai, vesh të Dëgjom. na, më fal vesh pak. Po? Vesh të na kur shkojmë te mjeku mo, doktoris për na vet çka ki heq, se tona si kena, kur që s'kena heq. E ti a i ki krejt? A? Ti a i ki krejt? Po e kështu që ato që me ka dhonë Zoti i këm, po të mira jo kejnë defekt. Sofi, Vesh edhe pak. Ai në Gjermani, doktorin një në këqen tap, i men Gjermanit. Neve tre lastika i loqës na men, si na prish. Na prish. Ërna. Mirë. Pa. Është mirë mos mu prish pej menjes, se thojnë mens sana in corpore sana. Mendja shëndosh në trup të shëndosh, po ta përkthej, se shtire kiti me Jo, marrë një vesh. fjalë popullore hungareze thet. A hungareze tash, a? Një fjalë e urtë popullore hungareze thet. Mos i bini për Suboticë se bëni ma shtira, bëdin? Po hini të qyshti për kështu. Për tjetrën onë. E Kere moj na e. Sofi, po ndëgjo. Pa. Shiqo, po, nuk kanë faj, njerëzit kanë halle, moj Sofi. U, pasha zotin jo, e di një onën, diçka e kam veç dy teze i ka hollë s'ka. Ah! Jo ne? Naim, Ndëgjo, shkolla, moj Sofi, shkolla. Po ta them një fjalë të mëshme. Urdhno? Që e kom thonë nashta unë dikur je po dikush. A, dikur. Nëse dën me miell për një vit diçka, miell misër edhe grun. Qa, aha. Po, nëse dën për një vit, misër e grun. Po, nëse dën për një vit, misër e grun. Nëse dën për të jetën, do të me miell. Arsim? Arsim edhe kulturë. Oh! Sa arsimi nuk është kep, kepën qysh e qysh del. Arsimi duhet një herë me nqit, e me vadit, e me majt, a, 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 ng, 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 hop, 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 hop. U bo arsimi i madh. Ka? Kush arsimi? Arsimi po. E besimi? Edhe besimi pa, edhe E, besimi mirë. është i mirë. Edhe qysh të najme. E, moj Sofi. Esha, me bo. Na u ke bo filozofe, poete, shkrimtare, na befasove. Befasoj Fjalë na jem. bukura. Kush i ka thonë të fjalë? Këto e ka- Se e le veti. Ja, ja, këto i ka thonë normal Samia, po tash ai nuk është, duhet mi përtri dikush. Një shok i yti, Po, Sami një shok i jam, Frashëri, ja? normal. E, mirë. Edhe qyre na jem. Ama, na u ke bo kohëve të fundit vërtet filozofe, politikane, Dhe një jetën poete. jem konë. Po ka një herë po do të me dalë në rolin e budallisës për me kesh këta. A po, a? Po. Se unë e sani ti di, edhe po ju thëm, Qa po mos na më thu? shkoni kërka, Po? rrini vend t'juvin, një lje kjep, një shpes, se unë e dhe të rikëty, se jem dem, baba dem, gjersa mali bëre ti, e hiri... Gjersa mali bët hi, e hiri përsëri mal, qashtë? E hiri mal përsëri. Pe, e hiri mal përsëri. E. Qashtë? Edhe këto vargjet bukura i ka shkru këtu Në është Stradini. shumë vite, 1945-ën deri në 48-ën, i madhi I madhi. shoku yt Mitrush Kuteli. Nëse ajo ka një 72, jo për t'i madh, po kështu ka një madh. A po, a? Sofi, duhet sjellim optimizëm. Po, qysh je? Duhet sjellim dashurinë ndaj atdheut, të gjithë bashkë. Atë puthë një herë për me ditë ta që sjellëm Po, dashurinë. thom. Ja, ja, kështu si në filma. A si në filma? Ai në Facebook, ai mirë në Facebook nuk ka budall që ka qita ta majmunat, kimet puth që ty, që ty, kështu. Nejse. Nejse. A dhe na e të pak po, zëtë pak. Qëra atë qikër aty që ka këtë. Po. është një majmun aty në Facebook, dhe me feeling dhe me the i dashuruar. Po. Po shifi. Shifi, shifi sa të bukur janë. Tan energji janë. Po, po, bre, po, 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 në spektaklin e tyre. Po, moj Sofi, edhe paret i bëjmë, edhe jetën tonë e bëjmë, dhe nuk ka fuqi, dhe nuk ka parti, e as politikë, që të na dënfoj, të na shtyp optimizmin tonë edhe dashurinë për atdheun. Qashtu është? Qashtu është? Se na jem? Bravo. Po të thëmë, që ka ka dhe profesore pas ka këtë, se po ju thëmë edhe i thanë, se nëse morim dhe shiqojmë, gjithë do ta shofmi se kemi parë. Oh, ka, ka thash. Na kaloj. Ah. Vallaj kjo ka shtirë me kone meshme? Shifi, a? Po, po të njerës ka trupi, të gjithë që shtë i je. Po gjashtirë, Po, bre, po, vallaj. Shiqo, gjithë kjo energji, gjithë kjo dituri, gjithë kjo bukuri që e kemi, shifi bukuroshet, shifi këto djem e vajza, dhe ku, është, ku ka motiv më të fuqishëm se sa ta ndërtojmë këtë vend bukur që e kemi, se s'kemi tjetër vend. Ja, s'kemi, valla. Jo, valla s'kemi. Jo, vllaj, po kanë, do në Hungari po kanë. Sofi! U bo, thanë në Hungari, u bo hit me ndërkurtishi. Ato në vesh nguën, ngin, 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 ngin. A më the, a më the se të ka thirrë njoni, po flasim në ditën e pavarësisë për të ngre sa më shumë, aq sa mundemi të ndikojmë optimizmin edhe dashurinë ndaj këtij atdheu që e kemi, e thash edhe s'kemi tjetër. Kush të ka thirrë pej atje të ka thonë, o, money. Oh, pasha zoti qëre, a di qysh jem na Kjo për një me, pa hajgare të Sofisë. Po, po, pa hajgare po them. Se a di qysh ke puna, dul djali Naimit, pe tute që ky pi bën milionat, hajde dale dhune dhe ngulem dyt. A e kupton, mua djem ka thirrë, tash nuk po bëj hajgare njëri. Bash që është i onës tame, është i Podujevës më ka thonë poshtë që të zët. Që e një dikën, edhe hiq më se njofsh, veç e një që ka thonë po dal, më se le, prej këtha që një javë ditë bukë s'kina hangër. Mos po bëj llaf mu lo nuk ka për me kesh, mu lo tha si na lo kur, katastrof. Mos këni burrë në Hungari, rrimër në shpitone, edhe funi funit, po për minati ti se s'isha dal. Qashtu, qa për delë në tuj? Mirë. Qa bona nërë dhe bona? Mirë, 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 Sofi. Ha? Kur u nise Në gurbet me shku më kujtoj si sot Hyna not ma nxerën ta qava me lot Mos, mos qa Me lot, mos la. E po mirë. Se kam thënë atë, përfundimisht çka kam dasht. Sepse gjithë kjo rini, gjithë ky vrull vijnë nga shkollat tona, nga shkollat shqipe. Vijnë nga shkolla e mesme e ult Hasan Zyko Kamberi, Sllovi. Falem. Më falem se këty a janë tri shkolla se Hasan Zuko kush ke? Kamberi. A veç një shkollë është a? Veç njona është. A, se menova tri shkolla, thash punë. E, sa emër i madh, kemi mësua për të po, mësojmë në vazhdimësi, po dikur edhe fshehtas. E vjen shkolla tjetër që e kemi këtu, e shef, nga gjitha anët, jemi të rrethuar me të ri. Po, nga shkolla Liria Bella Cërk! E përplot qytetarë të tjerë, Unë i takova tek dera, katër vajza bukuroshe ju thash, o bo bo, po s'na zë këtu! Thanë, ne kemi ardhë dhe sonte s'kthehemi dot. E janë javën tjetër, po do të vim edhe javën tjetër. Ti a femna po kthena, po femna bir, po kush i kthen? E s'me din si për jashta, ku je femna? Well. Pasha, që zot? Kto, veç e ka martu beja se ish meta martu, po qysh kthehet femna zotit vra. E kush do të vinte sonte për të hapë siparin e kësaj mbrëmje të bukur në këtë festë, në festën e pavarësisë që e kishim dëshiruar për 3000 vjet, e sot jemi bashkë, këtu në sheshin tuaj, këtu në spektaklin tuaj, në Kosovën tuaj, me zërin shqiptar, me zërin e bukur të këngës shqipe, që është kënga vetë, që është epokë më vete. e skenës e këngës për ju, për të gjithë. Shkurte!